sotim të drejt për drejt zonja dhe zotrinj, veçanërisht zonja mbani frymën Gent Pietri, është në ekran, është në studio në këto momente. Mirëmëngjes Gent Pietri. Mirëmëngjes, mirë se jeta. Si shkoi fundjava? Unë? Mhm. Peshk. Dallohet me kështu me jo. A thash se me para kam qef. Thash se fruta deti kështu gjërash. Jo. Para kam qef. Pse? S'pa jam i shngrënës. Më vjen mirë që vjen çdo ditë këtu dhe ndal një shqetësim dhe diçka nga jeta jote personale. Është tim pyetë më duhet. Publiku në këtë moment është absolutisht i shqetësuar dhe po mban shënime. Në un fakt disa e vërtetë është kjo. Megjithatë më thua se do të flasim pak për atë që na ngacmon dosja metamorfoza sa të përfshirja në krime drejt për drejtë politikanët tan, për shembull. Vllafe ka jo. Po gjithmonë dalin fakte. Fakte thon po, vllafe thon jo. Interesante kjo. 069 27 22 272 janë llafet, ndërkohë kemi pasur tema të rënda dhe të rëndësishme. Mëngjesin e sotëm kemi folur për atë ngjarje që tronditi opinionin publik në Durrës. Kemi folur mbi gjitha me një personazh shtetet interesant si Flamur Bala, i cili ishte një i ri me aftësitë kufizuara, por i pakufizuar dhe tërësisht i lirë në për ditëshmërinë e tij dhe donim që në fakt shumë shqiptar të merrin shembullin e tij. Gjithashtu kemi folur pak edhe për vendimin e gjykatës kundër kolegut Qyno, një vendim që më shumë se kundër Qynos ishte një vendim kundër vetë vendimit të gjykatës. Dhe nuk e dim pse e ka marrë. Megjithatë një mesazh na thotë: "Përshëndetje, kush dreqin jeni ju?" Me ty e ka. Me mua ka. Po dia. Që merrni në përgoj. Diskutoni tre vendimet e gjykatave për gazetarin Qyno. Kush jeni ju? Pa kush jemi ne? Flet gjykata hesht dhe zbato vendimet e saj, çfarë shembulli jepni ju? Faleminderit. Ne shembullin që duam t'i japim me këmbgulje është që nëse një gjë është e padrejtë, është e padrejtë dhe pik. Pavarësisht se e jep gjykata apo në një gjë sipër gjykatës, çfarë mund të ketë thënë? Në media shka, se kur ka rënë njëri te gradizës. E pra, sidomos një gjykatë që merr një vendim kontradiktor me vendimin e vet, të një rasti, thjesht një rasti më përpara. Në një rast ishte. E vërtet, mund t'i ketë shpëtuar dorë aty ke vendimi i parë dhe i saktë ti me qynën. Tani mori hak. Tani mori. Nuk ka bëj mend. E vërtet është, e vërtet. I tha dhe dikujt që më fal se të provoj në kalume kësaj radhe do kujdesim. Megjithatë, Flamuri është djalë i shkathët, djalë i protestave, por në Durrës ka të drejtë s'ka rampa as rrugë pall. Në Durrës. Po në Tiranë si është, ose larg qoftë për shembull në Gjirokastër? Sa larg shkove. Pse s'ka njerëz në Gjirokastër? Ka. S'kan drejtë atë? Ka, ose s'kan. Ose në në qindra qytete të tjera, në dhjetra qytete të tjera të Shqipërisë, edhe larg qoftë pastaj këta që jetojnë në zona rurale që as nuk ka as rrugë, jo. Ati nuk ecën dot kurrë me kombë me dur, jo të kesh aftësi. Ti ecën me kombë me dur. Ecën në vërtet është me kombë. Të frikshme shumë është se si ne e respektojmë qenien njerëzore në këtë vendin tonë. Megjithatë vazhdojmë telefonat e para, lëmë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju urojmë të mbar. Mbarë mirë. Ju kam prunë një proces verbal. Sa mund të fit ma boshi çik? Ça ti bëj çik? Komplike? Ça proces verbal është? Bëj simfoni. Ça ka proces verbal i zonjë? Më sqarone. Unë gjashtë korri kam pas një gjyqë ku kisha kërku dorëheqjen e gjyqtarit. Aha. Kadimir Shkënderaj. Edhe aha. Në momentin që është bën një rëmuj e ka marrë unë policinë telefon. Aha. Edhe jam dënu me gjithë mikën time që ne jemi proces gjyqësor. Tashi unë ka marrë edhe diskun asaj shanse gjyqësore. Mm-hmm. Dhe nuk e di se si jam dënu. Vete një sirje, një apet kam për qeverin. Këto gjyqtar që ikin në korupcion, duhet i iqet lisenca, jo t'ikin punoj nesër avokat. Unë kam dhe pas nesër një gjyqë, po që kam përbal vetës dy njerës të shkëllpyrë. E dhe themi shava, a i gjyqi do jetë ajo që shqiptarët meritojnë. Jo ato që blenë me detë, po ato që din të lexojnë letrat. Ato që din të lexojnë letrat dhe t'japin vendimet, ashtu si duhen, si për atë që ka dekun, si dhe për atë fukaraj, që nuk e dhe shtë ideale për staj. Një apel kam edhe për një prokuror në Durrës, nuk po ja boj sot emrin, ka gati 5 vjet që më marr një çështje, tezu, sepse punon me sekser. Unë i ka lënë një video kur më prish shtëpia, kur ka hyrë policia me marrë rrobat, unë kam qenë ke dera dhe më thotë që nuk kam prova. I nderuar prokuror, edhe ty po të vje funi dhe ikësh me turp.
Më fëtani me fukaret. Kjo është apel cili t'i bashkojnë. Këta prishë shpin me dek. Edhe njerëzit sot janë rrugëve merë me gjyqet. Po uloj thash që tjeti gjyqin deshëm ashtu si janë edhe njerëzit. Falemderit. Ju përshëndes zonjë, mi mëgjes së spaku. Nëse ka këllqe. Aaaa, që ke këllë mesajën e këllqe? Ma të shëfëri, nga prishë jakën këllë. Do ta filloj timin me dy dasma të dasma lajmi vjetër. Një sekond tash, unë nuk flas për ato dasma se mund të ketë kosto. Mo bet. Asnjë nga ne s'ka bë, kështu që na lehatë. Me që ne dy s'ka bë një dasëm. Dy burra këtu nuk bëjmë dasëm dot. Jo më një me dy dasëm. Tamam. Në Kala dhe në Pez, ku e qartë, mos me ato komente janë pak të, por sigurisht çdo zyrtar duhet etuar, absolutisht çdo zyrtar duhet etuar. Përshëndetje, më falni, por mendoj se tema për sot duhet ishte për ngjarjen horror të nxjerrjes së eshtrave të të vdekurve në Tiranë, makabritet. Politikanët tan, prit një sekond, të përfshirë në, një sekund, fillon këtu. Politikanët tan të përfshirë në krime, dhe nëse ajo e eshtrave është krim, a nuk e përfshin kë pyetje? Po pse krim është? Po është dhunimi varreve është krim, që Allah. Atë e di. Po kush e di çfarë shkaku kanë pasur? Po i kanë zer mbas sa bën e pallat. Tash imagjino domethën ti ke tragjedinë që të ka ikë një familjar. Po. Veçanërisht një tragjedi akoma më e madhe siç është një fëmijë. Shkon për homazhe, për shpirtje dhe e gjen që e kanë futur në një kanal ku e kanë zhvarros dhe për më tepër këto punëtorët kryen dhe nevoja ti. Kupton që niveli. Tani pyetja ime në rastin e s'është po niveli. Se do flasim pak më vonë për atë çështje, në fakt se do kemi një kolege nga Piranja pas pak miljard. Pyetja ime është kjo. Nëse e gjithë historia e njerëzimit është përcaktuar dhe kemi prova pikërisht nga mënyra se si kanë trajtuar të vdekurit. Ne në 2024, çfarë lloj specie jemi? Më zhduki. Ose ndoshta që duhet të... Duhet të... Të... Pa, pa. Të mos kesh respekt për të vdekurit. Se mirë dhe akord biznesi i vëndeve të varëve. E kuptoj. E kuptoj edhe mungesën apsirës dhe do i bësh edhe varët vertikale, murale. E kanë vëndet tjera, që ndronë dhe ajo. Po t'i zhvarosës t'i lesh në për vasketa ëmbëlsirash? Me o një kurizm, po kaloha për halin tim, dhe dhe ishte një dyqan. Se gjete? Ja, ishte një dyqan që përshë, pa kuaj një tja për në dy. Mirë. Dhe duhet të mikë edhe i tjetër, mu. Ashtu, po prit. Po që për një pagu. Po, prit dhe pak, se mos. Presun, po presin ata. Po, ajde, të dhe, nuk e di, nuk e di. Ashtu me telefonat tjetër, alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, sot dhe për ditë. Më thoni. Tani, ti dhe doktori, partë e tuj, edhe ne i respektojmë të vdekur me një nëndorë. Dita e të shumë a bequhet. Po. Shkojmë ndezim qëni, pastrojmë barët, i respektojmë. Tani, ne nuk du të merremi me përdhunusit e varëve, se kanë që në 24 që kanë përdhunuar varët. Ok. Po që se dëgjojmë ta, do prishet varri Skënderbeut, i Nën Terezës, i Gjergjpishtës. Nuk është se janë njështë që kanë prishet njërë varrin. Ha? Nuk është se kanë lutë njërë varrin. Asa Skënderbeut, që atë do më Skënderbeut dhe ne? Do t'ja uprishim. Jo, se kam i natë. Do t'ja uprishim, se ne shqiptarët e kemi këshu. Si? Doktor, do t'ja uprisim, doktor. E, kuptar. Dakor, zotrej, fëtarim dirit. Mendova se përshëndetin e doktor që kaloi të telefonit. Përshëndetje, mirë mëngjes, Flavio dhe doktor. Gazetarët janë rreze drite për popullin që zbulon dhe publikon korupcionin. Me rastin e mbylljes gojës gazetarit dhe përvetësimin e telefonit dhe provave, jemi të indinjuar thellë. Spak, polici, gjukatë, duhet jenë në shërbim të popullit dhe në shërbim të pushtetarve dhe bandave. Skapi, pushtetar, gjykatë janë bërë rjetë më një mangë në shërbim të pushtetit dhe bandave kundër fjales lirë. Mblidhën ju shoqate, unë së janë pjesë atë si shoqate gazetarësh, me që alafi. Unë e para një kam i lojë angthi, kur më thonë një antarë shoqate, këshu që prandisë janë bërë me asë një shoqate. Mosu bërë,
Ti je antar social? Je socialës? Po, është... Qa socialës? Janë ca shok një gjerim, bëmi social. Jeni certifikuar kështu? Bua, na një gjithë lagja. Bëjnë thirë e poplën në televizion, jemi të gatshëm, t'ja shkundim themelet. Pastaj ju desh një javë Unionit Gazetarë. Të mandohesh? Ja, s'është hajkohet. Ledzoj vendimin, ore. A, shisakt, shisakt. Përshëndetje, çdo ditë me nga tre kova me fekale të hidhen të dera e gjykatës së lartë e këtyre gjykatësve, të makinat, të dera, deri sa të zbardhet vendimi i siglës së logos së PD-s. Kjo është një mënyrë demokratike e padënueshme edhe të jenë të pranishme edhe mediat. Respekte. Shpuna që do shumë fekale, i bërë. E, do. Ne nuk kemi e pakatët. Ka i punë si kemi edhe. Kush do e bëjë aktin, mbi gjithë? Mbi gjithë djema yë. E, tani. Mirë unë edhe pranohet. Ta të fynë lajmë. Bëshaka. Mirë gjithë djema yë, politikanët tanë të përfshinë në krime, o djema po nuk kanë qenë të përfshinë në krime, nuk e jep rama postin respekt të përriu. Se kusha ta kishtë shumë interesantë kjo? Po që ka, duhet bëjnë e gjithë ata që moni postin, se këshu kotë. Duhet të regojnë vetën në administratë. Po të bëjnë gjo, si këshu, a, në i zgrapi. Në i këshu, se nuk është nuk është vënd për të barë fërej. Po normalisht, është pjatës. Të gjithë të përfshirë në krime, vëndin e kanë vetëm në burg dhe vetëm e nga mbi 20 vite të dënim. E për ku dhe ishe 20 vjetë, ta dishe 20 vjetë. 20 vjetë me për... Ta shofër qaj ke opinionit e fevziu, përse, o bletë, këtë të shku në burë, bletë, zdu më, nuk du. E ka fajnë rama, pas taj, dhe që shesë njërën tjetëri, pas taj. Ua, efekt domino. Mi e mëgjes, Flavit e doktor, a janë të përfshirë politikanët në krimi, unë do thoja se koka e krimit është politika, se pa mështetin në politik, krimi nuk lullëzon, politikanët që mështesin krimi në rrinë gjatë të pushtet, ata që se mështesin nuk që në rrinë gjatë, ose vritën nga krimi, kemi shumë rast në botë që shumë politikanë janë vrarë nga krimi, vërtet është kjo. Mi e mëgjes, djeshtë e protesta, jo, që e gajtë mërkurës. Përshëndetje dhe Flavit, këtu janë gjykata partizane dhe po shave partin nuk pyesin as të vetët si kur sejnë. Ashtë që ke përte. Ashtu, a? Tani, ashtë për ta pranajnë, e kuptova. E shoh inshallah s'na bie në rrugën e gjykatës se. Kenë ti do duke si lepër 6 vjet për parkim të gabuar. I gjon për pavet pamë, çfarë nga xhomat. Mi më gjithë thënë doktor, mos i bini në qafë se ato kriminal janë vet. O Flavio, thuaj atij komunistit që të shkruaj ti më parë, që tha kush jeni ju, thuaj, ok. E morën vesh atë. Që Sokoli, përshëndet. Gjëre se po ta përshëndet. E përshëndet. Më gjese quna po mirë, po si del ky i bashkisë dhe thot, po mjaft tani se e bët balt duke fituar dhe përmend sportist, nuk e djej se kur kapet duke bërë me hile sportisti, duke përdor doping i hiqen gjitha medalit, nuk e kam ndjekur deklaratën e fundit të kreut të bashkisë. Përshëndetje Flavio doktor, politikanët e lartë të përfshirë në krime, përjashto krimet ordinere që janë dhe makabër, të gjithë krimet mes grupesh, vendosi gjobash, grabitje pronash, është dore politikës me veglat e presionit dhënues deri tek eliminimi fizik. Si. Pra kjo ndryshon pak panoramën, no? Se... Si pak. Do bën pak pak si pak si çuditshëm. Mm. Vazhdimi telefonat tjetër, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Kto zotëri e kanë vesh kesh këtë punë këtë. A kam. Për zjallin, i varrosin, i pushkatoshin për gjysh, i varrosin në përmalet. Kurse ta që i biri, i zhvaros. Me logika i ujtë kush, zjallin u fut ka i humë shumë, po kështu e do kjo popull. Jo mi zhvaros. Alaj më mirë plume se i huri, po. Po jemi mësune, nuk ka faj kjo. Po nuk mësuesh do të më të po. Jemi mësune, ne e bajmë këtë punë. Dorojmë ne. Kemi duhet 26 vjetës, dorojmë e në 20 tjera. Kytë ka marrë njëri, kytë në shpirtin, kytë i ka marrë kajtë marrë, s'ka lo gjopë atë marrë. Ti apë që i pensionisti 100.000 lekë, pagush drita ujë. Nuk e di. Po a ka nevë kjo popullë, a s'ka nevë kjo popullë, s'ka si e si që bëhet me këtë popullë, kjo e nuk e djetë, po kjo... Po i patë dhëmballët e mbushura me dzezë, i kanë gërë nërve, atë në arsenik. Muti ati biri. E qartë, kreativ, komendi ju e zëtëre, ju falimderit. Politikanët tanë të gjithë hajna dhe kriminele mafioza dhe trathartë të shqiptarve,
një video YouTube-i që nuk hap dot. Çao Flavi doktor. Berisha mbahet peng në arrest shtëpie. Qynur e marrin peng, ore këta prokurora mbajnë përgjithësi, politikanët janë përfshirë kokë e këmbë në krimet, thotën Flavio, ne që jemi larg dhe u tonë ndjejmë shumë dhimbjen e Shqipërisë. Berisha shpëton Shqipërinë nga këto banditat, lutem, a mund ta vendosësh një këngë për Berisha? Nuk vendosim dot. DJ, do donim shumë fakt dhe jemi në tratativa me këto platformat e transmetimit që të kemi mundësi të vëmë këngë se duhen ne për karikim mëngjes. Na kërkoni një këngë? Si zeza. Mi mjafton? Okej. Këngë valla jo. Mos thëm çfarë, polifonia që. Mi mëngjes çuna ka politikan pa përfshirë në krimet, është pyetja, ato vende ka marrë lumë që kur presin drejtësi nga Ulusiu dhe rend nga Tau Tau. Fale Elisës, jeni më të mirët me ty ka? Me mua ka këtë. Po komenti jot? Komentime, faleminderit për atë komplimente që më thejrë, e kam e ty se kam e mu. Por mua ha debat për dyjo. Kur fillojnë me ardhë ata 10 milion turistet, një sekundë se 6 milion... Qa më dalë? 6 milion e Kosovare, vla. Nga, ata vini i rikin. Ata vini i rikin. E po, ta e shënojnë qdo herë, po pa daljen. Pa, pa e mirë, po këtu urim, pa mirë. Në është dhe mitër për nata, lumë më gjesë. Mirë më gjesë. Përshëndetje. Urim e për emisionin, përshëndetje. Përshëndetje, më thonim. Politikanë tani janë përfshirë në krime. Rëndivja ka grumbulluar e vetës komplet kriminellet. Ku nuk kalën kriminelli, ka gjithë ku janë, kus janë, dhe i kam grumbulluar e rëdhe diramës. Për i këta arin të bëj krime të tira duke bërë biznes edhe me eshrat e fëmive. A ka krime të më të rëndë në makabër, të përdoren eshrat e fëmive për të bërë biznes politikanët. A e mbanë vëndi më, a e mbanë më Tirana atë në Erion Velin, a ka fitira i të qëndroj akoma në Tiran, dere dhe bënë akoma fushat, për me kemi parë në i televizion që doli bënde fushatën e Partisë Socialiste apo të Rilindjes. Turë për të Tiran që e qasin Erion Velin, i dalin për balë, atë më kriminelli janë ata që e presin në takim e rionë e velin, se këta politikanë kriminelli. Nuk më vjen zorë, duke parë, duke bërë, se shfarë po bëjnë ta. Shfarë të thua është më tepër për ta. Shfarë të thua, shfarë. Nuk kanë lënë gjë pa bërë. Asë një loj krimi pa i bërë të i popullit. Faleminderit, urime për telefonatën, na përshëndesim zotrin, ndërkohë mëngjes syri, ky nuk quhet më shtet, por është bërë një ku të shkon mendja për shumë? Bordeaux. Fiksu. Pse e gjetë fjalën eksakte? Kjo është shqetësuese. Apo mendjet e mëdha mendon një soi thuaj. Si, ajo është fundjat. Mëngjes Flavio dhe doktor, sa për temën politika shqiptare zhytur thellë në krim duke parë si drita e diellit me diktaturën që ka vendosur qeveria Ramovic. Me sjelljen e sigurimit ndaj gazetarisë në Shqipëri, vendin e ka mbërthyer mafia e sigurimit Respekte, pra kohë e vërtetuar. Atë prisnin se s'keni parë gjë akoma 2013-s. Ne vërtetoi koha. Ja. Ja. Pastaj shikoni kush drejton spakun me në krye krajën. S'është më pa aty është. Ja, shikoni çfarë bëhet në varrezat e Korçës, kanë filluar të vendosin statuja që na vjen, aha. Po mi tash se si e respekton tjetrit dashurin e vet, nuk mund ta gjykojmë, mund të jetë diçka jo shumë elegante, po rëzika që qëllimi ai është. Ka aty. Po. Un kam bindjen dhe besoj se ata janë të përfshirë në krime, ata janë pleksur keq, po keq fare me krimin, ajse janë bërë njësh me të. Mirë mëgjes, thot, më thoj një politikan të papëlluar të të tregoj një puset të pastër, ju uroj një javë të bukur. Krahasimi bukur. Interesant shumë. Vazhdoj me telefonat tjetër, alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, Flavio, mirë mëgjes, doktor. Përshëndetje, zotëri. A janë të përfshirë politikanët. Arbena Metaj, në intervjistën e tij midis tjera shta. Mbjellja Shqipërisë me kanabis është shtruar në mbjelljen e qeverisë. Po. Dhe unë isha i detyruar ta kundërshtoja ose ta gjysë kundërshtoja. Që këtu mbaron filmi për të thënë se sa të inkriminuar janë politikanët nga kryeministri deri tek i fundit fare. Do të thënë, dërsa bëhet zyrtarisht dhe jo inkognito, është rast alarmant. Nuk e çantosh më shumë dhe çat numërosh më tepër kur skandalet pasojnë njëra tjetër jo çdo javë, por çdo ditë. E dyta, ky Simanja, pse nuk është në burg pas në atë vejderi më?
Când se deklaruar mu që hajdut bodës, bile i prebëtorën bëndës në rrëma punët, policëve, nuk të shkojmë këta, të shpaku, të gjukas klarki, merën me gazetarë, bëhen trima me gazetarë, qëfar bëjmë da më? A, si nuk e trebojmë vetës së sa profesionarë, dhe sa të përgjegjim janë da interesit publik ta? Si ka mund të imo të shkosh brava ramës dhe të shtires ati, se kush nga ata e mbështet dhe ndimon më shumë? Kjo është e të mërtve. Dhe sa të thua diçka propozitën. E heki dorë nga muzika në protesta, qëfar është kjo? Qëfar është kjo muzika në protest? Dhe një moderator që delë atje si sigur prezenton një festival evropian dhe jo si prezenton një protest të atyre njerëve që u ka ardhur shpirtin në majtë hundës. Që që muzikë që aty? Që që ullë shpirtin e protestës. Protestës është urrejtje. Protestës është zbrullë, është shpërthim. Dhe diçka një porosi kam për deputetët. Një porosi, një shilë nga anë ime, pasë nuk dhe vendë. Kur të mbaroj protestat, gjithë deputetët duhet shpërndaj me tërsi përpagjën e protestës. Për të parë se të bënë policia me protestusit. Dhe gjova atë Koreshin një dite, nuk kam që me Koreshin, e kam në Parim, dhe gjë, që tha, i rëmbyen në sytë tim, ata qunat ishin qunat të mirë, studenti, më rëmbyen në sytë, për qëfar përë ti, more? A? Për që nuk i kap edhe ti një nga ato kapuqonët, që s'janë asë policia, që s'kanë asë mjetin identifikimi, po të ashtëri edhe ti një grusë të ratit ati. Të ashtëri edhe të ashtëri mirë ato më zekë, janë ca kurset vogla ato. Duhet të jetë më të qartë në detyrën e ty, dhe deputeti, dhe në dhe në zjetë, ti gjakoset atje me në protest. Po pa tjetëm, që jo, atje të gjakoset, kërës protest. Dhe pasaj të shime të reagimin popullor, se qëfar bënë. Jo të shi, a i të rëmen nga duar kapuqoni, a ishë kapuqon, nuk është polit. A i të rëmen nga duar dhe tim basrihir, e për në deklarat që e në mbëndë së tim. Po ti qëfar bënë ma? Po ka dhe më për kapuqe dhe shërgojat kapuqin qaf, ti marë shprymën. Të kam propozitën. Dakor, zotrin, faleminderit. E përshëndesim zotrin, vazhdojmë me të tjera mesazhe. Po deri tani politikanët bëjnë krime dhe janë pushtet duke vjedhur votat me anë të kriminalëve. Oh. Skemë gatshme ajo. Përshëndetje, po patjetër që politikanët janë përfshirë në krime derisa në krye të tyre që kanë për detyrë të luftojnë krimin është balla, që është i stërfolur për lidhjet me krimin dhe kriminalët. E çuditshme ishte ajo kur u bë. Se sa ku ishte deputet, grup parlamentar arrit kur u bë ministri i brendshëm. Çeli. Çeli ai po u vyshkën ca tjerë. Të mëve dhe... Këtu lufta bëhet kundër atyre që denoncojnë krimin për të ardhur keq se kur krimi është rritur me ministrin Erika dhe gazetarët si puna e njërit që i bën lavdë dhe ministrit të brendshëm për gjojë luftën që i bëka krimit kur realiteti është ndryshe, krimi mbulon krimi. Nuk e di kush është ky gazetari, prandaj se përmenda. Megjithatë, mund të ketë lloj-lloj gazetar. Dgjoj, a që të jemi të qartë. Gazetar si term quhet vetëm kur ti nuk punon për qeverin, ose nuk je pro qeveris. Ndërsa kur punon për zyrën e shtypit dhe propagandës, që është punonjës, nuk është gazetari tjetër gjë. Si... Ti e kundërshtim me të gjithë, nëse të bëhet gabim. Nëse ti e aty, ti e administrator. Në atë rast, që është gazetari, si të themu të është shofer dhe pilot, janë në... Pistat ndryshme, gjërat ndryshme, shpecit ndryshme. Ama një ta gjë? Po, duket sikur është e ngjashme, njëta gjë bën një lajm, bën një artikull, ngjajnë kështu nga forma, por është janë zanate ndryshme. Njëri quhet gazetar, tjetri nuk quhet gazetar, edhe pse mund t'i thon vetes që jam andaj po këtej. Ndërkohë, vazhdim me mesazh tjetër, përshëndetje nga Napoli. Përshëndetje Napoli. Na solli në pic nuk ka solli. O Flavio me politikan frikacak, Servilia, vetëm shqipja i prodhon. A mos edhe Italia ka prodhuar më. Sa vazhdojnë? Në mos... I kemi ka më dhe botë, sa dush. Edhe parti kanë prodhu më shumë se ne. Që që... Por ne, për kokë banorësh, kemi dhe intensitet mirë. I mashallah jemi. Në burg me futi bënder këtyre, mi marë parasurin që i kanë dhjetë këti populli, i ke dhënë dënimin më të madhe. Ja, ma ja, ose se merdota. Se merdota e kanë shpërnda bugur. Kampion mendoj se politikanët kanë bërë mu të përfshirë në krime, mu, hapsirë, të përfshirë në krime, sa që asë paracitja jashtë, asë mbështetja nga të përëndit i shtetit, asë drecia ekstra e kryuar për e tyre, dhe asë sapun, ujë, atësit, apo të shfarë do qoftë, nuk i pastron këta qelpsira, i duhet që meritojnë vetëm fekale, për mendimin tim. Pra fekale. Nuk i ka ardhë njërë. Që? Varrin e prishin pa problem, se varrët nuk kundështojnë. Po të thoja që ato që janë të irrituar nga kjo krim monstruos, të prishin varrët e të afrëme atyre. Ne nuk kemi asnjë, nuk duhet ta bëj këtë gjë, me të drejtën, nëse më lejon. Sigurisht ti ke idenë tënde, por... Theme dhe që është.
monstruozitet shënjëzore. Edhe ajo që është bërë, po edhe ajo që propozohet, nuk një monstruozitet nuk shërohet apo neutralizohet në një tjetër monstruozitet. Duhet përgjigjur me tjetër monedh, se këto po nuk i ndalë, shkojnë shumë larg e shumë keq. Edhe kjo nuk është se është pa vërtet, po. Po mirë, këta fëmijë që kanë zhvarrosur, kanë familja, janë patronazhista dhe varret, me autoritet nuk bëjnë zas, e thon, ramat bëjnë çfarë dojnë me ne. Nuk besojmë, thon drejtën. Po për çfarë bën gjithë atë punë? Nga ky zhvarrosje. Si? Po ato më aty. Ato që punojnë aty, kanë dashur të bëjnë lekë ekstra të shesin lotë të tjera. Është e thjeshtë. Po më ato. Se ka shumë 2 milion lekë ajo? Në vend. Ke parasysh kur thoni dikur që ose 2 me 2 do, nuk është 2 me 2, është 2 me 2 do 2 milion. A di sa parë është vend po. Përshëndetje Flavio, jeni emisioni super me SMS dhe telefonata. Me. Ditën që do na thoni që ja ke kalu bashkimin, thaj do jemi lumtur. Oh. Kjo është ndrëjme familjore. Një vrasje me snajper, plagosje me pistolet, dy vendosje tritoli në makinat e drejtuesve të PD-s në Vat Dejës, në prag fushave elektorale, as janë zbulu dhe as ka shanse të zbulohen. Ose janë komisariat policie shumë i paaftë këy bashkisë Vat Dejës, ose janë të korruptuar nga politika që nuk jetojnë kriminalet. Pra, kriminalet politik ose të ndihmuar nga politika i kemi të nderuar si kokosh mes qytetarëve ose drejtues institucionesh, na thotë një mesazh nga Vat Dejës. Vërtet është, i çik. Shish. Çudira, çudira. Çudira si jam tani më. Regjia kishit në ankesë në këshill. Mund të më thoni. Lëshin mos keni turp. Pa turp. Vazhdojmë me telefonat ndërkohë që regjia mediton. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Përshëndetje zotrin. Përshëndetjet e juaja më të larta. Më thoni. Vetëm shtet këtij nuk i thuhet. Si ka mundësi me bën shtet krimi si është anëmon vendit. Bravo. Bojnë biznese me varreza të foshnjeve. Mu i bëj thirje krejt poplit shqiptar, krejt Tiranës, krejt poplit shqiptar, du të muquj, nuk du të me krejt zgjedhje tashme. Do du të me hjek, nuk ka me... Dakor. Nuk di sa të shka me thonë. Prestitut është rejën velia. Nuk e... Po, a i kemi zotrin, apo u lërgua? Ma konfirmo pak regjia? Alo? Po, tani të dëgjojmë. Po, a ekziston emri prestitut? Po, mos me kështu etiketime, se ne jemi... Ekziston. Jemi për të rezin tonë. Ekziston. Ajo është rejën velia, me... Po, jo, me kështu termash. A tash... E kuptojmë, më lefim, po... Pse... është hapësira jo, pse ta bëjmë kështu? Unë i bëj thirrje, u bëj thirrje këjt shqiptar, shka është shqiptar, si një vetën, vetëm pak shqiptar, dhëtë më uqua me hjek, jë me pritë zgjedhje, s'ka zgjedhje me këta. Kaq. Okej. Okay. Me najtë natën e ditën, unë nuk më rohen fjallë, shka kom me folë. Falemdhejt shumë, Allah i unë i modhë. Përshëndetje fjallë doktor, politika dhe krimi janë një. Jemi ne. Për zhëtë dhe flabë, ke bërë gabim që ja ke vënë emrin politikan. Ata janë një tufë ignorantës me diploma falca, asë nuk e perceptojnë do të qëfar do thotë marrësh përgjësi publike, thjesht duan para dhe sekës. A pra këte nuk them gjo. A dhëmë drejë. Nuk jam fundu. Do të bësh pra edhe ti, pak kryetar bashkije. Po ti e se... Edhe pastaj na marrin telefon viktimat e tua. Benefito, pa që këti me atë punirë? Marrin për marrin, ankohen. Një mesaj tjetër, javë të bekuar të mbarë, sa për temën organizatë kriminale e këtyre, e qartë... Shumë e qartë. Këto emrat... Këta nuk kanë mëshirë dhe mëshuri për gjallët, jo më për të vdekurit, po i shesin vëndet e varëve nga dyherë. Po shesin apartamentet nga tre herë që jenë aty, të e pa. E ka shqit sa herë, mësë e së këna pranu, po prapë tonë, aha. Që në 25-ën, ajo poli kriminel, sot klyshët e brezit tretë janë kriminel. Sa se janë dhe brezit tretë, o janë brezit dytë, direkt.
Po nuk qe pa kriminal, nuk del dot atje lart. Problemi për momentin është Rama, i është manti shqiptarit. Tani do na fusin luftë dhe mirësim, po mbështet edhe politikanë të lidhur me korrupsionin e tjerë, derisa i duan atij. Na pret një ardhmë më zymt se sot. Çdo këtu Zelenski, ai të rrinë Ukrainën të vetë luftoj, po Ukraina Kosovën së një. Kur u çkoi Maqedonisë luftonte kundër slavëve maqedonasve, ata dërgojnë helikopter luftarak për të shtuar. Tani Rama, Ali Ahmeti e tjerë janë bërë me Ukrainën të bëjnë çefin qeverisë SBA-ve të Sorosit. Kjo është vërtet. Kjo nuk është vërtet, kjo është shumë e vërtet. Ukraina dërgoi helikopter. Sa ti bëjmë çik propagandës? Do bëjmë sigur s'ka propagandë. Do bëjmë sigur jemi trendin e. Pastaj luftë me Rusin, neve. Po ne morë ne luftë me Rusin. Ne thynë morë. Imagjino tash, ai të vjen Putin, tanqe gjëra, ti shko me Niko Peleshin. Po. Me tek buza stava. Me kitaro ata. Me kitaro. Për së Renat, Niko tani. E kemi Gjan, është djali mirë, urt. Po çfarë flitë? Na prit mirë në kohë. I qefit është. Po nuk është për luftë. Tani bash. Është pa garantë luftë. Se po sa sa mban kufi. Seriozisht, seriozisht gati, nuk po e them këtë për luftë. Më mirë ta ulam balla dhe e dim fakte që e ka kap në pistolet në dorë në jë. I ka dy shokt fort. Po, atë po. I ka. Merë vesh nga vrasjet, nga... Ha? Po. Po Niko? Po lera Niko rot. Niko. Lera për shdo me. Ta shi, nesë. O fla, më gjithë syri, ky popull ka sa i bëjnë pak e ka, e po të arri urrejtja e qeverisë në e popullit vetë deri në zhvarrimin e të vdekurve dhe popullit mos të i bëjë përshtypje, skandal pas skandali në arrujë o zotë. Sa për vendimet e gjukatave, qëfar prisni kur në krye tyre janë hetuës e përkërër të kozë diktaturës? Prisni se, si që ka njësë kjo qeveri, do fillojnë dhe pushkatimet pa gjyqë. Fli gjumë, popull, horë dhe maskara. Ta që popull nuk pun të jetë edhe horë dhe maskara. Jam një banor në Paskuqan 2. Ju lutem, shkone filmoni ndërtime gjigande që po bëjnë me lejen e kryaj dutit Rakip Suli. Po bëjt Dubai 2. Do më të ka Paskuqan 2, do bëjt Dubai 2. Po, ma shë gëzha qen. Apo s'ka, po te kli qen ka në ti, sa se i pelke. E, po je bën veta, po. Pe, po e bën veta, rash i dhe ishte grot, rastisi që ngeli ujët. Po të grëmosh ashtu. Êshtë dhe me telefonat tjetër, lëmë më gjezë. Mirë mëngjes, një përshëndetje. Nderime, më thoni. Unë të flas për temën. Dua të tregoj nëpërmjet televizionit tuaj përshëndetjet më të zjarta gazetares Ambrozia Medaj. Okej. Okay. Respekte. Një, e dyta. Ka mundësi regjia atë nenën e Elbasanit. Po. Ta se nisim me... Po, ta se... Dhe atë takimin e Lulushit me balën ti japi për ditë aty. Në që se ka mundësi. Vështirë është, po do përpiqemi. Po gjeri arkivën. Po përpiqemi e Brelleo, se ka qenë popullit i shikoj. Tani përsa i përket temës. Politikan ta në krimë. Ore, se më se keni fjallën për Ramën ju. Se shka mund të një. Jo, më ne përpysim parimë dhe atë shpun kemi në me emra. Osmania nuk ka mund të përpysim në krimë edhe. Pra ndaj, nuk ka kriminel në politikën shqiptare. Këta punojnë për populli. Këta me që do vijë Zelenski këtu në Shqipëri. Edhe këta me zelë të masë do të ndimoj se këta kanë kjallë të mbaja për ndimojnë Ukrajinë. Që t'i japim në api e zë. Kur zetë me... T'javim ca limona. Ti ke me vete rrugës. Ti limona me votën. Këta japim në vjarë. Aja Ukrajina s'ka një unë, Kosovën a koma si stepë. Këta politikanë të tanë, këta do ndimojnë botën. O, për që betë. Ta, korë, falim dhe e zotë. Qa betë, qa betë. E përshëndesim zotërinë, më mëgjes Flavio dhe doktor Genci. Genci, për mime, do të haja dhe unë njërë, që s'ka probleme. Unë mendoj se janë të përfshirë, por kanë maskë dhe fshihen. Dakor, të ndërko... Shumë gjatë mesazhi, mirë mëngjes, thallë doktor, jeni hyje të popullit demokrat, sa për le të shpresojmë që të jemi të gjithë popullit. Sa për temën e sotme, politikanët ta merren me krimin e korrupsionit, janë vetë ata që zhvillojnë krimin në Shqipëri, doja t'u bëja edhe një thirrje këtyre të rinjve socialist që mashtrojnë dhe gënjejnë nga Veliaj, doja t'u thoja dhe të rinjve komunist, a nuk janë ngopur baballarët me komunizmin në Shqipëri? Edhe vazhdon me një përqasit të tilë. Mi mëgjesi, nuk janë vetëm politikanët korruptuar, por populli po amundson për 100 euro për shesin vot, 100 euro. Qa 100 euro, marrë? E vërdet, me 100 euro shesin votën, 2 vota me 100 euro.
Ka që ulë pazarin? Pa qarë, thua, më djale. S'ke dalë në interrendin, duke të. Jo, ma jo, nuk është puna të dalë të interrendin. 25. Ama, 30. Vërgjëna. Pa qarë, thua. Vërgjëna. Po më mundëson, po më mundëson për 100 euro për 600 votën, e leta mbajnë 4 vjetë që ju avonon në Rama, mos të ankojnë fare. E, vërtet, dhe kjo, bonjour në Flavë dhe Genti, një aftë mbarë, sa për politikanët, unë mendoj se ata kanë lindur në krime dhe janë dakord me atë që foli për para, që janë ata opozitarët të jenë në balë protestës, ju përshëndesi, jeni super bravi. U? Bravo. Po, po, po. Ashtë dhe me telefonat, alo, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. A, që jemi keq me kohën, më thuaj. Dëgjoj. Po të dëgjoj. Po themi laf. Thuaj. Ta politikanë, si do mërë ta qeveritarët, nuk kanë fare faj. Mm. Unë i bëj një thirrje, dashti madhi, zotë më dëgjon, legjenda Sali Berisha. Ha? Me ato protesta, tha mira i zotëria me këngën e me... Nuk bëhet me ashtu, Florio. Ata ti që u kapën ata qunat e luqe, së më kam qenë afra atyre dhe tha mira i. I do më të tregova dhe unë që nuk kapën një nga ta policit. Shumë i do të të tregova. Nuk i mbështet më ata quna. Baj men të më doshin ishe në krye të 21 janari. Unë nuk tem të besin 21 janari. Ama ndo edhe ne do të tregojmë forcën tonë si opozit. Dole mbi 200 një vetë ati në shesh. Lam punët të tëra. Edhe me të vërtet e ngrim një qovës dhe do këtëm për sërinë për shpitona. Flavio, o të marim vendim, o të marim vendim. Ta tonë si njëre mirë të... E di qdo thoti të dali neshtrat nga vani. Ka të për të marë, Flavio. Më thoi vani. A ka të për të marë? Më të kërkojnë, në vëzë. Të përdosën vare. O frikë shme. Dashti madhi, zotë, më të gjojnë dhe Flamur Noga dhe ta drejtusit e pëtes edhe të dali me të vërtet në për teren. Nuk është opozita për një ditë për një protest. O të më bledhin mendin se këshu i bje që neve do nga të bojnë dhe nga shpiti. Që është kjo marë, Flavio Vlahim? Në bedhen duke u ankuar të këty. O të ngrijemi, o mësë ngrijemi. A të po bërë, mësë ngrijemi. Doktor të lutem, a kuptosh do thotë të dalin një shtrat e nërës, të babaj të vlajt, edhe në erim si legjena, telefonata. O të ngrijemi, o mësë ngrijemi. Që është kjo marë, Vlahim? Ka me të përdosin të vari. Më thoj një vend në botë që përdosin varet. Dhe ata qunët e piranësi, a janë dhe të vërtet e rojë si puna juaj. Me gjenë një vendë, Flavio, të përdosë të vari. Një, nuk, ka turpë të madhë. Një Jordanim, duket. A ndej dhe le dhe ndej të këpuzin. A ndej dhe këpuzin. Në Irak, përdosën ca, vare monumentale, jo kështë. A, vare... Jo të njerëzve, se të njerëzve... Ja. Ta, që është kjo kështë, po kam familja ata të vdekurit. Po, nga ta dinin ato, se me nëmë... Emigrimi, pra emigrimi. Ne themi politikanë, o Flavio, po ne dime, krye aj duti, aj dosjes 399 që a ishte, është me krye të drejtësisë sot aj? Tha mire jam e taj, u vendos me ligjë në qeveri për kanabisin. Se do t'i përmesin me ta kermane? E në kermat e të shokerisa. Po më kerma jemi ne që në ngrimi, të përshëndesë dhe ajme. Përshëndesë dhe unë, ndërkom ishte dashur, jemi skandal me komë, bonjour në 90% të ta shqyquajturve politikanë, vinë nga bota e krimit, sepse kuptuan që në përmjet politikës shtonin pasurin, e vërtet është një kjo, mi më gjesë, patushim se shumica janë përfshim krimin në krye është, bala ministri krimit, nuk është e pasak, shpatujse, nuk e dim që ka bërë krimi vetë, po ajo ministria... Ka ca probleme shumë. Ja probleme. Së falë për ministrin e brëndshëm se rrezikon. E di. Ndërkohë se ti del dhe në këmbë. Me çfarë dalë, me çfarë? E vërtetë është dhe ajo, miq të dashur, në të kalojmë në shkëputje të vocël fare publicitare, do vi pastaj këtu një piranj shumë interesante. Ti do ikon.